إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Të dashur miq, assalamu alaikum. Jemi sot për të transmituar hutben e xhumas në qytetin e Vorës, në xhamin ku ligjëron Hoxha i nderuar Hoxha Besim Nuzi. Ai do të na flas mbi një temë në ditë të nxehta për të reflektuar mbi këtë botë dhe botën tjetër. Ju uroj shikim të këndshëm. Muhammadun Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilillahu falan tajida lahu waliyyan murshida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن والاه أيها المؤمنون الحاضرون قال الله في محكم التنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد بلزر بسمتار فالندريمت janë për Allahun Gjellë Gjellalu, kryusin e gjithësis, regulator në universit, salavatët për pejgamerin Muhammed, familjen, shokët e ti dhe gjitha ta që e kanë ndjek dhe ndjekin me mirësi dhe rëndit në gjykimit. Vlezër besimtar, me të vërtet, se cili prej nesh ankohet sot për temperaturat e larta që ne po kalojmë, për këto ditë të nxehta të verës, me cilat me të vërtet, shumë prej muslimanve, madje dhe prej xhamatlive, kur po futshan në xhami, dikush po më porosis të hoxhe, mos e zgjat shumë se shumë vapë. Vapë është me të vërtet. Dhe kjo vapë, ne duhet në zjerim mësime dhe nga vapa kur vim, dhe nga vapa në zjerim mësime, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka të reguar se Allahu Gjelle Gjelaluhu, na ka të reguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu Gjelle Gjelaluhu me mirësine vetë, e ka toleru gjehenemin në dy kohë të ndryshme dhe i ka dhënë frymëmarrje. Prandaj ne si besimtar nxjerrim mësime prej kësaj frymëmarrje të gjehenemit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se zjarri i gjehenemit i është anku Allahu xhalla xjalaluhu e i ka thënë ekelet ba'dan. Një pjesë e imja po e han pjesën tjetër e Allahu xhalla xjalaluhu i ka dhënë atëherë dy frymëmarrje. Nefesun fisajf, o anefesun fishita, një frimarje në verë e një frimarje tjetër në dimër. Si që Allahu Gjellë Gjellalu e ka përmen ndëshkimin botën e përteme, e ka përmen ndëshkim me zjarë, pre zjarë i gjenemit, e ka përmen gjithashtu ndëshkim me ngrirje me akull Zotin Arrujt për këti ndëshkimi. Pra në nëzjerim sime, sepse Allahu Gjellë Gjellalu u për munafikunet të cilët, kur erdi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga udhëtimi i Tabukut, i thanë që ishte vap. E Allahu Gjellë Gjellaluhu nga ka bërë që prej mësimeve ma të rëndësishme është me nxjerrë, kul naru gjehennem, ashaddu harra laukanu yafqahun, thuaj, o Muhammed, thuaj zjarri i gjehennemit e shumë ma i rëndë, thot nësa ata thot kanë logikë dhe kanë mendje. Zjarri i gjehenemit është shumë më i rëndë nësa të kanë logjik. Zjarri i kësaj dynjaje, ne e dim kërë ndezim zjarrin,
E dim kur e prekim prushin, kur do kush ndigjet, apo kur dëgjojmë ndonjë lajm që ndonjëri ka rënë, është djeg dhe ka rënë në spital. Zjarri i kësaj dynjaje është sa një 70-ta e zjarrit botës për teme. Ka ardhur një hadith ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, sikur sa maja e gjilpërës prej zjarrit botës për teme me ranë këtë dynja, do të shkrihej dhe do të digjej çdo gjë që kanë këtë dynja, Zoti na ruaj prej zjarrit botës për teme. A mundemi me duru? Ne dielli që është përsërin largësinë e vet, me mira e me miliona milje larg, thjesht se dita është pak më e gjatë, s'po munden na me duru. Thjesht pozicioni i dimrit me dverës ka ardhur, e s'mundemi me duru. Po kur të afrohet dielli mbi kokat e njerëzve sa një milje, në hadithin që e transmeton Imam Muslimi, ku thotë se ditën e gjykimit dielli do të afrohet mbi kokat e njerëzve, do të jetë në largësinë e një milje, një milje larg. Një milje rreth 1 kilometër gjysmë, pak më shumë se sa 1 kilometër gjysmë dielli mbi kokat e njerëzve. E na ka përshkruar pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam këtë milje, na e ka përshkruar ku ka thënë, thot fëmin e nasi, maj, thot disa prej njerëzve, thot që do tjetë, thot i mbytun prej njerëzve të ti. Një milje largë, dielli do tjetë një milje. E atëherë djerësët, ne sot, ku dielli është me mira e me miliona milje largë, e ne prap në shkojnë djerësët e mytëmi njerëzë, e themi u mytëm, vape madhe. Po atë ditë kur dielli do të dalë një milje, e do të ketë për njerëzve që do të qëndrojnë gjatësinë e 50.000 vjetëve, gjatësi e madhe, atëherë si do të durojmë dot? Atëherë si do të ballafaqohemi dot për para Allahu Xhelle Xhelaluhu? Atëherë, ne do të kemi parasysh sa atë ditë, prandaj, kjo ditë, kjo nxehtësi, duhet na kujtoj ditën e gjykimit, e nxehtësinë e botës tjetër nëse ne nuk kemi prej besimtarve, nuk kemi prej punëmirëve. Prandaj, muslimani, e kupton mas mirë i shpërblimin me cilin Allahu Xhelle Xhelalu ja ka bërë, sa që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot besimtarët nuk kanë me qëndru gjatë ditën e gjykimit, thot por do t'jenë gjatë sa shër gjatësia e një vakti namazi, thot në këtë dynja. Nuk do të vonohën ditën e gjykimit me nejtë me prit. Nuk do të vonohën si që do të rrinë të presin ata cilët nuk besojnë, por besimtarit do t'ju shpejt, e Allahu ka me alesuar shpejt, e nuk ka për talon Allahu Xhelle Xhelaluhu për me qënë për atyre njerëzve që të mytët në djerës, me u mytë në djerës, o do të mytën, e për atyre që do të kënë djerës më pak dherë në brez, e për atyre që do të kënë djerës më pak dherë kjo kyqet e këmve, e ka për atyre që do të kënë fare, do të jenë mysafir të Allahu Xhelle Xhelaluhu, Allahu në boftë në edhe ju për atyre që janë mysafir të Allahu. Kemi ardhë në një hadith me cilën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmend se cilin prej nesh e gjen vetën brenda këtij hadithi. Thot se ba ju dhilluhum Allahu jo me la dhille i la dhillu. 7 kategori njerëzish janë mysafirët e të madhit Zot. Janë nën freskinë e të madhit Zot. Janë nën hijen e të madhit Zot, atë ditë ku s'ka hije tjetër veç hije sa Allahu Xhelle Xhelaluhu. E çfarë ka thënë imamun adil, një udhëheqës i drejt, nuk ka thënë një imam bujar, nuk ka thënë një udhëheqës bujar, se udhëheqësi mund t'jap para, por s'është i drejt. Një udhëheqës i drejt, nëse don me qënë në njën Allahu Xhelle Xhelaluhu, nëse të është dhënë një post në dorë, ruje drejtsin. Nëse të është dhënë një detyrë në dorë, ruje drejtsin, sepse për këtë drejtsi do të pyetësh atë ditë, nëse e ke ruajtur do të jesh në njën Allahu Xhelle Xhelaluhu. E ku do të ishin udhëheqësit tonë nëse do ta kujtonin këtë hadith? Do ta kujtonin ditën e gjykimit, në këtë vap që kemi ne sot, me kujtu ditën e gjykimit, se ne sot vapën e kësaj dynjaje e durojmë, se ne sot në vapën e kësaj mund kemi kondicioner, e mund kemi freskuse, e mund gjemi hije, po atë ditë nuk ka hije tjetër veç hije sa Allahu Xhelle Xhelaluhu. E atëherë, nëse dikush është udhëheqës, le të jetë i drejtë që të jetë në hije në Allahu Xhelle Xhelaluhu. E mas kësaj, Allahu Xhelle Xhelaluhu ka thonë, qëfar? Wa rajulun kalbuhu muallakun bil mesajit. Një burë, zemra e cilit është e lidhme me gjamin, nuk e pengon zemrën e këti njëri ju as posti, as pozita, por e vjen në gjami, sepse e donë Allahu Xhelle Xhelaluhu, e donë gjamin se gjamia shpia Allahu Xhelle Xhelaluhu, e vjen për të falur sepse është në shpina Allahu Xhelle Xhelaluhu, e i dhim se gjamia sepse është shpia Allahu Xhelle Xhelaluhu. Kjo është për sëri qeles,
Për me qënë në hijen e Allahut Gjellë Gjellaluhu, atë ditë ku s'ka hije tjetër, veshje sa Allahut Gjellë Gjellaluhu. E treta, thot, wa rajulani të habba fillahi qëtëma alehi o të ferra ka alehi. Dibura nëse duan me qënë në hijen e Allahut Gjellë Gjellaluhu, më udasht. Fatkesia ma e madhe sot, dy musliman nuk mund është mi bashku bashkë mi bëmë njën i tjetrin. Nuk le njëni me e pyt për tjetrin, nuk le me përmen përvese cilësit matë këqia përmen. Subhanallah, ku shkoj dashuria për hatër të Allahut Gjellë Gjellalu? Ku shkoj dashuria se je musliman? A ka mundësi mu falë me një saf, ama selami nuk e këthen? A ka mundësi mu taku me një gjami, a kokën me një anja mban? Ku është dashuria? Nëse dibura duhen për hatër të Allahut Gjellë Gjellalu? E duan një një tjetrin si musliman, e respektojnë një një tjetrin si musliman, a kanë arru shok të pejgamerit sallallahu alaihi wasallam dashunin që e kishin, apo musliman që falen gjami, a modh me pa një një tjetrin duke vdekja bëjnë gropën ma shpejt. Kjo është cilësia e muslimanit. Kështu e kërkon t'jesh në hijen e Allahu Gjellë Gjellalu? A kështu kërkon që t'jesh musafiri Allahu Gjellë Gjellalu? Allahu nuk ka thënë me që kështu, por Allahu Gjellë Gjellalu ka thënë ndryshe, ka thënë, i qëtëma alehi o të ferra ka alehi, dy bura që duhen bashkohen për atër Zotit, duhen për atër Zotit si i ka bo Allahu musliman, e respektojnë një një tjetrin si i ka bo Allahu Gjellë Gjellaluhu musliman, ta lusim Allahu në Zohu Gjellë që të nabëjnë e musliman ndershëm, e të nabëjnë eve për atyre që himë në gjennetin e amshushëm, e freskomi me freskit e gjennetit, e Allahu inshallah në ruan për ndëshkimit në botë në përteme, e kulu ka u lihadha u astagfirullah ladhime li u alekum, ولسائر إِرِ الْمُسْلِمِينَ مِنْ كُلِّ ذَمٍ فَاسْتَغْفِرُوا يَغْفِرْ لَكُمْ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ الحمد لله رب العالمين عز من ولاه وظل من أداه السيد من أسعده والشكي لمن شكيه الجنة لمن أطاعه والنار لمن أصاه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين لذر بسمتار فالندريمت يان پر الله جل جلاله ويسيلي كابور që kur tjetë dhe dita ma vap muslimani të kujtoj bot në përteme të kujtoj knasit që ka përgatit i madhi zot e ta kujtoj ashtu si sa transmiton sahabiju inderuar Ebu Darda i cili thot, qëfar thot, sumu li jomin shedid el harri, li harri jomin në shur, wa kumu fi dhulmet il lejli, li dhulmet il kubur, thot në një transmitim që thot, kjo sahabi ndëruar thot, bë një pun të mira, me qëllim që të shptoni thot, se kura gjëroni, thot për hatër të Allahu Gjellë Gjellaluhu dhe kur bëni punë të mira, do t'ju rujë Allahu Gjellë Gjellaluhu ditën e ringjalljes, e falu një natën në errësirën e natës që t'ju andriqoj i madhi Zot natën e varrit. Allahu në andriqoft natën e varrit. Por që t'jemi mysafir të Allahu Gjellë Gjellaluhu, Allahu Gjellë Gjellaluhu në ka porosit në këto porosi që se cili prej nesh e gjenë vetën dykun, e thot, mas i përmëndëm një imam i ndershëm, ju dheqës i ndershëm i drejt, përmëndëm një burë i cili zemra e cilit është e lidhme me gjamin, përmëndëm një burë i cili e donë vlajnë ty musliman, ka përmend pe i gameri sallallarsëm një iri, i cili, qfar këjri? Këjri i cili jetën e re të rinin e ti e kalon me ibadet. Iri i cili rinin e ti e ka kalon me ibadet, kërë moshën matë mirë, matë bukur, ka mundësi me bë harame, e ka mbrojt vetën e vetë nga haramët, duke kujtu ditën e rinjallis, kur do të dalë për para Allahu Gjellë Gjellalu, i cili ka thënë, fa emma men khaffet me wazinu, a i cili ja ditë, i ka punë të leta, fa umu uhavje, do të hudhet me balin e ti, me kokën posh, do të hudhet në greminën e zjarë i gjenemit, Allahu në rujtë ne, në bostë për atyri që janë grupi i parë, ata cilët janë gjennetin e amshushëm, ata cilët i kanë punë të ty në të randa, e peshojnë rëndë në peshorin e Allahu Gjellë Gjellalu. Pra rini e cila e ruan, ka mundësi si e rini që shkon shturje, që shkon plajëve, e zhvishët, e shturët,
Se ajo rini e cila nuk din kufi për me frenuar vetën e vetë ndaj nderit. E kështu, vazhdojnë madja hadithi, kalojmë nga një rini që është një badetet e Allahut, në një njeri i cili ka mundësi me kryi moralitetin, por i thot partnerit kur i thot hajde, një grua thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ndershme dhe e bukur, i thot një burri, hajde thot kryimi moralitet, e i thot kam frikë Allahun xhelle xhelalu. Nëse ndonjëri prej nesh e prej rini sot i frigohet madhi Zot, do të ruaj Allahu xhelle xhelaluhu. Ne kemi tregu tregimin kur kena mbajt për nderin, tregimin ati burri i cili kishte një komshije të vejush. Ajo shkon mi kërku bukë për fëmijët e vet, e i thot nuk t'jap asgjë, thot pa më dhënë nderin tënd. E atëherë ajo gruaja largohet kur shikon urinë e fëmijëve të vet që shtohet. Atëherë shkon i thot bëj çfarë duash. Thot vetëm jep ushqim për fëmijët e mi. Atëherë ai nxiton për ta mbyll derën në shtëpi. E kur e mbyll derën në shtëpi i thot po derën e të madhit Zot ai ke mbyll. I thot jo nuk e kam mbyll atë. E i bie një këputë gjunjët. Bie gjunjë. I thot merr prej pasurisë sa duash dhe largo thot se ta ka bë Allah për të madhin Zot se ato nuk mundem me fshe dhe nuk mundem me mshef gjunahin përpara të madhit Zot. Atëherë kur ka ik e kanë pa kët burr që prushin e kapte me dorë. E kanë pyet kush është sekreti i punës tënde? Thot kam pas asnjëri nuk e dinte. E ka pas në dorë për me e kryë një gjë, thot për i madhi Zot, kur më kujtoj ajo grua, ma kujtoj zjarin e gjenemit, e më kujtoj se nuk mundemi me afshe gjynajnë të madhi Zot, atëherë thot e lash për hatër të madhi Zot, e ma ka boj madhi Zot shenjë që në këtë dynja mos me mdjek zjarri, në këtë dynja e inshallah s'ka me mdjek zjarri asë në botë në përteme, se e kam lonë vesh për frikën e të madhi Zot. Pra ata njerës cilët largonë, kur kanë mundësi me e kryë një imoralitet, largonë për hatrin e të madhi Zot. Atëherë i mbron Allahu xhelle xhelaluhu dynjën e ahiret nga ndëshkimi i kësaj bote e ndëshkimi në botën e përtejme. E së fundi ka përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për atyre njerëzve të cilët janë nën hijen e Allahut xhelle xhelalu, thot një burr i cili jep sadaka, thot ku dora e majt nuk e din çfarë ka dhënë djathta. Kur dora e majt nuk e din çfarë ka dhënë djathta. Pra me kujtuan këtë ditë nxehtë ata njerëz cilët nuk kanë një pikë ujë për me pi. Me kujtu sot në këtë ditë të nxehtë, ata njerëz cilët sot mundet me yrat fikët nga uria, me kujtu ata njerëz të cilët nuk kanë mundësi, nuk kanë pikën e ujit ke shtëpia, me kujtu ata njerëz të cilët nuk kanë bukë me ngrën. E atëherë i madhi Zot për këtë gjë që ti ke bërë sot në këtë ditë, ta ruan e ta jep shpërblimin ditën e gjykimit. Prandaj ka thënë Allahu xhalla xjalaluhu rajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lam shimaluhu, thot një burr i cili thot e ka dhënë me djathtën, thot dhe e kam fshehë ato, thot saqë nuk e din e majta çfarë ka dhënë. Pse? Se Allahu xhalla xjalalu ja jep shpërblimin atë ditë kur kemi më tepër mi nevojë, kur dielli afrohet mbi kokat e njerëzve sa 1 milje, e atëherë na ruan e na mbron, e Allahu na ruaj e na mbroft, e Allahu na bëf që të nxjerrim mësime e ta kujtojmë atë ditë, të përgatitemi për atë ditë. Se kjo është mësim për me kujtuar, siç na ka thënë Allahu në Kur'an ku thotë: "Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara." Thotë ju njerëz, thotë Allahu xhalla xjalaluhu, mbrojeni, thotë. Mbrojeni vetveten o ju që besuat, mbrojeni vetveten tuaj nga zjarri i xhenemit, nga zjarri me cilën do të jetë lëndë e parë njerëzit, nga zjarri me cilët mbrojtës ose ruajtësit e portave të saj do të jenë me lajket të rënd, të cilët nuk kanë rahmet, por ta lutim Allahun azza wa jalla me rahmetin e me mëshirën e tij që ta fal ne, e ta lutim Allahun që ta bëjë neve për atyrat që me të vërtetë e fitojmë kënaqësinë të madhit Zot, e fitojmë mirësinë e tij, e fitojmë rahmetin që ta bëjë atë ditë kur kemi nevojë që të jemi nën hijen e tij, në atë hije në të cilën do të jetë hije për besimtarët, për ata njerëz që kanë punuar vepra të mira, do të jetë hije e do tjetë shpëtim për ata njërës që ndohë që ludhën e Muhammed Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Ta lusim ta Allahun azza wa jalla që ta bëjnë neve me të në gjennetin e amshushëm, e Allahu azza wa jalla të na i falë gabimet tona, gjunahet tona,
E Allahu Azza wa Jalla të na bëjë neve që të jemi në xhenetin, na mbushëm pa dhënë llogari dhe pa dhënë sap, të jemi pranë Muhamedit Mustafas dhe le të bëjmë salavatet shumëta mbi të, ku thot: Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa arda Allahumma anil khulafa'i ar-rashidin al-mahdin min ba'dih Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ansa'i ashabi ajma'in. Allahumma yazil Islam wal muslimin wa damir Allahumma ada'd-din, Allahumma shattil shamlahum wa farriq jam'ahum wa khudh makhdhat aziz muqtadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab an-nar. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azhim al-jalil yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa aqimu salata yarhamkumullah. Muhammadun rasulullah. Me dy fjalë shkurtra, cili ishte mesazhi që morët nga hutbja sotme? Mesazhi që morëm nga hutbja sotme që duhet të shfrytëzojmë kohën, mos ta kemi atë në kontroll, mos jemi nga të drejtuar nga shejtani. Ju si i rini, çfarë mesazhi morët? Si rini që duhet të jemi më të përkushtuar për Allahun, të kemi kohën që të kryejmë një të ardhmen sa më të mirë, të bazuar mbi Zotin, mbi Allahun. Allah është problem. Amin dhe juve. Selam aleikum. Me dy fjalë shkurtra, cili ishte mesazhi që ju morët nga hutbja sotme? Zoti është problem të hoxhën, sepse ishte një temë mjaft e rëndësishme, ku në këto ditë ku njerëzit vetëm për moral e vetëm për edukata dhe për etikë s'po ngjen, çdo gjë apo vetëm të gjon s'ngjen. Megjithatë çdo temë që hoxha ma është e mirë dhe kjo është për padyshim që ishte një temë shumë e rëndësishme. Dhe lutem Zotin që ta kemi kuptuar ashtu siç duhet dhe të largohemi nga çdo gjë e keqe e dëmshme për ne, për familjet tona, për shoqërinë ku jetojmë dhe të pajisim me morale, me virtyte të larta ashtu siç e thon Allahu xhalla xhelalu dhe profeti alayhis sallallahu alaihi wasallam. A ishte kjo hutbe një reflektim për ditët e nxehta që të reflektojmë edhe për botën tjetër? Po mos ishte kjo e sotme dhe këtë të sotme çka do ishte tjetër, më domon ditë mjaft e rëndësishme për të kujtuar ditë kur dalim para Allahut xhalla xhelalu dhe nuk e dim se si i kemi punët tona me atë ditë edhe se si do kemi hallin, vetëm si mëshira Allahu xhalla xhelalu është ajo që na shpëton, sepse gjë tjetër. Edhe duke pas kujdes këtë çika nga ajo që duke di se çfarë do të bëjmë dhe nga çfarë do të bëjmë dhe nga çdo gjë, nga cila gjë do largohona dhe nga çdo gjë që do veprojmë ata. Allahu është përbleft. Allahu urdhë juve. Selam aleikum. Me dy fjalë shkurtra, cili është mesazhi që morët nga hutbja sotme? Mesazhi i përgjithshëm ishte që muslimani duhet të punojë çdo ditë. Çdo ditë duhet të punojë për vetë, që të shpëtoj vetëm nga zjarri i xhenemit. Në këtë ditë një prov e vogël, sado e vogël është sot. Në këtë ditë të nxehta, a është një reflektim në hutbja sot? Është një reflektim. Allah është përbleft. Allah është përbleft dhe ju faleminderit. Hoxh, Allah është përbleft për hutbën e sotme. Natyrisht ishte një reflektim i qartë në këtë ditë të nxehta dhe hutbja e sotme, për cilin ishte mesazhi kryesor i kësaj hutbe. Mesazhi kryesor është që muslimani pikëpari duhet që edhe të jetë i durueshëm dhe së dyti duhet të reflektojë për një të ardhme. Jeta e kësaj bote është e shkurtër dhe ne do të përballemi me jetën e përtejme, dhe jeta e përtejme nëse nuk para përgatitemi dhe nëse nuk reflektojmë sot në këtë ditë, aq më tepër në këtë ditë të nxehta, për të kuptuar që nxehti i botës përtejme, nëse nuk kemi prej tyre punë mirëve dhe vepër mirëve, do të jetë shumë i madh. Zoti na ruaj inshallah nga ajo dhe na bëj të jemi prej banorëve të xhenetit, pa që të kemi sa më shumë punë mirë dhe vepër mirë dhe të jemi dobishëm për shoqërinë dhe për gjithë njerëzit kudo qofshin. Allah është përbleft. Edhe ju gjithashtu, Allah është përbleft. إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.